Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur në emisionin tonë Kendi Ekspertit. Do të jemi së bashku për rreth 60 minuta ku do diskutojmë sot për administratorët, të gjithë ju të cilët keni një pyetje dhe doni të konsultoheni për sa i përket administratorëve, ju mund të telefononi në numrin tonë të telefonit 044 400 100 dhe të jeni drejt për së drejti në studion tonë. Si gjithmonë, si çdo të mërkur, kemi të ftuar specialist nga Bashkia e Tiranës. Sot kam kënaqësinë të kem në studio një vajzë mjaft bukuroshe, specialiste e Bashkisë së Tiranës në bashkëpunësi, e cila do t'ju përgjigjet pyetjeve të telefonuesve të cilët do të vinë në studion e Këndit të Ekspertit në Report Televizion. Përshëndetje pa humbur kohë me të ftuarën. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhur zonjush Floreta Kalia. Përshëndetje dhe faleminderit. Jemi këtu për t'ju përgjigjur gjithë pyetjeve dhe ankesave që mund të kenë banorët. Do të vazhdojmë së bashku, kam një pyetje për ju, ne kemi folur shpesh për sa i përket administratorët, si zgjidhet një administrator, si funksionon kryesia, probleme që kanë pasur, por më pas do prekim probleme dhe si keni zgjidhur, por duhet të dija deri ku jemi me fazat e zgjedhjeve të administratorëve, shtrirja e tyre, jemi në përfundim apo akoma nuk ka përfunduar i gjithë territori i Tiranës? Jemi pothuajse në përfundim të zgjedhjes së kryesive të asambleve të pallateve. Zgjedhja e administratorëve është faza që ka filluar tashmë, pothuajse mbulohet një pjesë e madhe e Tiranës, është vetëm le të themi shumë pak që ka ngelur pa u zgjedhur administratori i pallateve. Ka përfunduar kryesive e pallateve dhe kryesitë e pallateve janë ato që zgjedhin administratorët. Është shumë e rëndësishme dhe ngelet besoj se kanë thënë dhe kolegë të tjerë, është shumë e rëndësishme zgjedhja e kryesive pallateve, sepse janë kryesitë e pallateve ato që janë vendimmarrës, janë ata që zgjedhin administratorin, janë ato që vendosin tarifën lidhje me administrimin e pallatit. Gjithashtu mirëmbajtja e pallatit dhe bashkëpronësia është gjëja më e rëndësishme që kemi çdo ne person, çdo ne që jetojmë në një pallat dhe në mënyrë të që kemi edhe një bashkëjetesë të shëndetshme. Ndajmë ambientet përbashkëta. Mirë, unë di që ju jeni pozicionuar tek njësia numër 5. Ne jemi pozicionuar në gjithë Tiranën, në gjitha ju njësitë administrative. merresh përsikur me Njësia numër 5 është përfunduar e gjitha. Janë zgjedhur të gjitha kryesitë e pallateve, pjesëmarrësit dhe administratorët, pothuajse është e përfunduar e tëra. Mund të jenë shumë pak pallate të pa bërë akoma. Me administratorët, me kryesitë është komplet e përfunduar. Mirë, di që diçka shumë e rëndësishme, nuk e di kishte diçka për të shtuar për sa përket kësaj gjëje? Është vetëm zona e freskut e cila nuk është përfunduar akoma. Zona e freskut e cila është në proces. Po, në proces. Di që shumë e rëndësishme tek ju është dhe fondi i komunitetit, i cili vjen 50 me 50, 50% nga banorët dhe 50% nga Bashkia e Tiranës, e cila ju vjen në ndihmë të gjithë banorëve për të rregulluar pallatin e tyre. Ku jemi? Kemi ndonjë të re, sepse di që keni qenë pranë disa pallateve? Po. Janë marrë Komuna Parisit, në Don Bosco. Po. Janë marrë disa, mjafton kryesia e pallatit me administratorin që sjellin kërkesën bashkë tek Bashkia e Tiranës dhe bëhet një preventiv i pallatit, i cili për ndihmën që duan izolim taratse, termoizolim, sistem kapote, lyrje, savatime, pra varet çfarë atyre kanë të nevojshëm dhe më jepet fondi i zhvillimit. Besoj që banorët janë shumë të kënaqur. Po, është bërë dhe janë 50 me 50, 50% paguajnë banorët, 50% paguajnë vetë Bashkia e Tiranës që financon. Mirë, për gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këto momente dhe ka një pyetje për sa i përket administratorëve të pallateve, edhe doni të merrni informacione se si funksionon, edhe pse ju e pagoni atë tarif, nëse nuk keni informacione, ne kemi specialistën e ftuar nga Bashkia e Tiranës, zonjush Floreta, e cila do ju përgjigjet pyetjeve tuaja. Mirë, pres telefonatat tuaja në numrin tonë të telefonit, i cili është afishuar poshtë ekranit tonë, dhe përshëndetim menjëherë me telefonatën e parë për ditën e sotshme. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Jam i banor në Elbasani. Nga Elbasani? Po, edhe jetoj banes pallat kati 5. Ju lutem ngrijeni pak zërin? Jetoj banes pallat kati 5. Po. Sipër kam taratën. Po. Tani kush duhet ta izolojë atë? Mirë.
Ne të falenderojmë shumë për pyetjen, edhe pse megjithatë e ftuara jonë në studio zotëri është e Bashkisë së Tiranës edhe për njësitë administrative në Tiranë. Megjithatë kam përshtypjen që do ju drejtoj se ku duhet të drejtohet zotëria për sa i përket kësaj. Ky proces bëhet në Bashkinë e Tiranës dhe me sa dim akoma nuk ka vazhduar në qytetet e tjera. Jetonte në Elbasan, duhet të shkojë tek Bashkia e Qytetit të Elbasanit që duhet ta bëjë këtë pjesë. Administrimi ka nisur në Tiranë. Shpresoj që t'jenë dhe qytetet e tjera që ta marrin këtë iniciativë dhe për t'i ardhur në ndihmë banorëve. Kështu që është Bashkia e Elbasanit që do t'ju jap një përgjigje më të saktë se kur do vazhdojmë administrimin e pallateve siç bëhet edhe në Tiranë. Mirë, në këtë momente ne do të presim një tjetër telefonat, një tjetër pyetje përsa i përket administratorëve, ne jemi presim pyetjet tuaja të nderuar teleshikues në numrin tonë të telefonit. Përshëndetem më njëherë me telefonatën e radhës. Mirëdita. Mirëdita, mirë se erdhët në studio. Pyetjen që bëri ai zotëria tani, unë jam në gjendje që t'i përgjigjem, sepse jam në të njëjtat kushte si zotëria dhe për këtë ju mora. Ju jetoni në Tiranë, besoj zonjë? Në pallat në Bashkëpron. Në Elbasan edhe ju banonin? Prit. Tani qëndron këtu problemi. Jo, zonjë, lutem më dëgjoni pak mua. Doja të dija, ju telefononi nga Elbasani apo nga Tirana? Jo, unë telefonoj nga Tirana. Shumë mirë, jemi dakord. Jam në numër 7. Shumë mirë. Cila ishte pyetja juaj? Kishit të njëjtin problem me zotërinë që kishte në Elbasan, besoj? Vetëm të lutem më dëgjoni. Patjetër, për këtë jemi këtu. Unë kam të njëjtin problem që trajtoj zotëria. Do me të mbanoj në katin e 5, dhe taraca është mbi ne dhe askush nuk përgjigjet. Kam marrë iniciativën për ta ndërtuar. Jam paraqitur dhe te drejtoria e përgjithshme e marrëdhënieve me pronësi të përbashkët, ka dorëzuar dhe dokumentat, dhe askush nuk e ka vënë ujë në zjarr që të marrë këto dokumentat dhe të vinë këtu t'i pjesoj me të gjithë banorët. Se kur vjen puna për të marrë lekët, është shumë e vështirë që këto lekë të vënë prapë tek i Zoti. Me përjashtim të bërjes së një vendimi gjyqësor, gjë që pronari nuk e zgjidh dot kur. Unë kam 2 vjet që në drejtorinë e përgjithshme të marrëdhënieve me komunitetin, në bashkëpronësi kam dorëzuar letra, kanë ardhur dhe vete, kanë parë çështjen dhe problemi nuk ka gjetur zgjidhje. Unë ju lutem shumë, dua që ky problem nëpërmjet jush të trokitet dhe një herë në atë zyrë. Patjetër zonjë, ne do interesohem vetë personalisht për sa i përket problemit tuaj, do doja të dija nëse ju e keni bërë personalisht kërkesën apo nëpërmjet administratorit të pallatit tuaj. Dhe juaj keni këtë administrator për pallatin, është zgjedhur, certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Me administrator kemi zgjedhur dhe për të bërë është bërë, do me thënë, bashkë rendim dhe në bashkë punim, po njerëzit nuk duan t'ja dinë, thot bëje, po në fakt taraca është e të gjithëve. Këtu ndoshta qëndron edhe problemi, tu qëndron ndoshta edhe problemi se objektit duhet i ishte vënë në pjesë taraca për çdo kat. E kuptuam. Mirë zonjë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën tuaj, për problemin që të përcollet në studio, do interesohem dhe unë personalisht për të njohur situatën tuaj nga afër edhe për të marrë një përgjigje se si duhet të veproni dhe ju për ta zgjidhur shqetësimin tuaj. Të falenderojmë shumë për telefonatën. Ishte një telefonat e cila përcjellet një problem për taracën. Po, dëgjova me kujdes zonjën. Ajo tha që ka 2 vite, ndërkohë që nuk janë bërë 2 vite akoma me administratorët, megjithatë nëse ata ka një kryesi pallati dhe ka një administrator të licencuar dhe certifikuar nga Bashkia e Tiranës, por të marrësh fondin 50 me 50, duhet që të jenë të gjithë banorët dakord. Pra, ne nuk mund të japim një fond kur janë vetëm 3 familje dakord që jetojnë në katin e fundit dhe pjesa tjetër nuk i intereson. Pra, kryesia e pallatit duhet bie dakord me administratorin, me të bëjë një mbledhje asambleje dhe të bien dakord në zgjidhjen e kësaj situate siç është taraca në fjalë. Pra, duhet të jenë i gjithë pallati dakord që të investojnë 50% e tyre dhe në momentin që ata kanë 50% e tyre, Bashkia e Tiranës menjëherë i jep 50% e vet. Pra, duhet të mblidhet fondi atyre 50% që ne të japim fondin tonë.
Megjithatë, edhe zonjat që tjetë qetë, unë personalisht do interesohem përsa i përket zonjës, të dim se ku qëndron problemi, për t'i kthyer një përgjigje të saktë, edhe pastaj të veproj ashtu siç Bashkia e Tiranës do ta uzoj. Do të presim një tjetër telefonat në këto momente, një tjetër pyetje përsa i përket administratorëve. Përshëndetemi menjëherë me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. E kemi telefonatën në studio. Kam një përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zotëri, mirë se erdhët. Përshëndetje, urime për emisionin. Ju falenderojmë. Ju na telefononi nga Tirana, besojmë? Patjetër nga Tirana. Nga cila njësi e Tiranës? Momentalisht tek njësia 3. Tek njësia numër 3. Cila është pyetja juaj për administratorët e pallatit, për administratorin tuaj në këtë rast? Për mendimin tim, Po. në zonën time ku banoj unë, Po. asë që nuk bëhet fjalë për administrator pallati. Nuk e keni një administrator? Nuk bëhet fjalë pasi kanë ardhur të bashkisë dhe nuk kanë gjetë zgjidhje. E kuptuam. Dhe për problemin e terasës tani. Edhe ju për problemin e terasës. Për çfarë arsye që nuk kanë gjetur një zgjidhje? Është një absurditet që mendon bashkia për zgjidhje probleme terasës, se terasat janë privatizuar nga shumë njerëz që banojnë poshtë. Dhe s'ka zgjidhje, kështu që ai që jeton atje lart e ka marrë përsipër këtë problem. E kuptuam. Mirë, ne të falenderojmë shumë për ndërhyrjen, për telefonatët që bëhet zotri. Falenderojmë dhe kalofshi mirë. Faleminderit juve për mendimin. Zotris, terasat nuk privatizohen, pasi janë pjesë e bashkëpunësisë. Janë pjesë e bashkëpunësisë. Domethënë çdo e thënë që mund të thuhet nga banorët, thjesht ata duan ta kenë të tyre. Por ekziston mundësia që ndoshta zotëria nuk e thot kot, ndoshta pallatin e tyre është privatizuar. Sepse këtu kemi dëgjuar lloj-lloj shqetësimesh. Me ligj është që nuk privatizohet. Nuk privatizohet. Taraca është e gjithë. Është e gjithë. Okej. Mirë, do me presim një tjetër telefonat, një tjetër pyetje. Kishte diçka për të shtuar? Po, sepse tha që nuk është gjetur një zgjidhje, patjetër që do jetë gjetur një zgjidhje. Domethënë nuk mund të ketë pallat që nuk është gjetur një gjë. Ose me në bashkia, në momentin që aty nuk ka një zgjidhje dhe ata nuk zgjedhin dot një kryesi pallati ose një administrator, maksimumi deri në 6 muaj dhe kalon në menaxhim të bashkisë. Kalon në menaxhimin e bashkisë. Mirë. Përshëndetemi me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Faleminderit. Jo, unë kam një problem. Po. Jam burrë pensioniste. Tani ne na kërkojnë 10.000 lekë me çdo kusht. Po. Tani unë që kam mundësinë të përgjigjem me një kuotë aksyshëm. Po. Si do vej puna për ne që jemi pensionista? Ju e keni zgjedhur administratorin e pallatit tuaj? Keni gjithashtu një kryesi zonjë? Kemi dhe më tha që duhet vesh në bashki. Bashkia i ka në dorë. Pse duhet shkonit në bashki ju? Për? Që të vitë nga një shkref që të pagoj lipin një kuotë sa të guaj. Me sa kam informacion unë, por do konsultohem edhe me specialistën që kam në studio, duhet kërkesa të bëhet tek kryesia e pallatit, dhe administratori duhet kujdeset për këtë shqetësimin tuaj. Megjithatë, le ta konsultojmë. Nuk duhet ta di fare zoj ai privatit, ai zura dita unë dua 10.000 lekë. Pallati jon me një hyrje është. Kati 8, unë jam me një dhome buzhin jam. Në cilin kat banoni ju zonjë? Urdhëro? Në cilin kat të pallatit banoni? Kuzament fushë aviacionit. Po, dakord. Do me thënë, ju keni ashensor, përdorni ashensor në cilin kat të pallatit banoni? Po. Mirë, do të marrim një përgjigje në këto momente nga zonjusha e ftuar në studio. Në këtë rast... Kati 5. Kati 5. Okej. Mirë. Okej, do thotë që zonja e përdor shumë mirë ashensorin. Për këtë arsye ishte edhe pyetja. Ujnë, shkallët, çdo gjë. Domethënë ajo nuk mund të përjashtohet nga tarifa, vetëm se thotë jemi pensionist. Domethënë sa ajo tarifë. Pastaj nëse vërtet gjendja ekonomike e saj nuk e përballon dot, është kryesia e pallatit, jo administratori, sepse dëgjova që thotë administratori thotë nuk dua t'ia di, dua patjetër. Duhet konsultohet me kryesinë e pallatit që ata të bëjnë diçka, t'i ulin vlerën, por jo që të përjashtohet. Thjesht mund t'i ulin pak vlerën asaj që ajo paguan. Shpresoj që t'jenë duke na dëgjuar në këtë moment, ndoshta dhe administratori dhe kryesia e pallatit ku jetonte zonja, dhe ju lutem bëjni këtë favorizim, edhe shikojeni situatën e zonjës, dhe nëse realisht nuk ka mundësi për të paguar
të vlerë, le të bashkoheni të gjithë së bashku dhe të ndihmoni, se fundja e bukura e të bashkëjetuarit në një bashkëpronësi është kur ndihmojmë njëri tjetrin dhe i gjendemi pranë. Në këto momente do më pres një tjetër telefonat, një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Ju na telefononi nga cila njësie e Tiranës? Lutem ngrijeni pak zërin. Unë jam rruga Myslim Shyri. Lutem pak audio në studio ose zotëria të ngrej pak zërin. Rruga Myslim Shyri. Po. Pallati Lagja 9, njësia 7, Erzina Enver. Pyetja. Tashi unë më shumë po të pyes ty se sa të shoqin që ke aty ti. Më thuaj, Për ka pse? Se unë kam folur para 2 javë me juve që ka qenë një me emrin Plaka. Edhe komunikova me të gjithë historinë ja u tregova dhe juve dhe asaja. E mbaj mend më tha që hajde në atje në lagje kush kjo. Po. Atje ke zëri poplit. Po, tek zyrat. Të zyrat tona njësia të Mirë, po ajo, ato fjalë që më tha mua që të visha atje ta komunikojmë, të bëjmë çfarë mund të rregullojmë çfarë, se punë të ratë se kam dhe unë. Nuk keni vajtur zotëri dhe mund na thoni se kë keni takuar sërish për sa i përket problemit tuaj? Problemi i shky. Jo, problemin ne jemi njohur, por e mbaj mund shumë mirë rastin tuaj, madje unë e kam lënë dhe me porosit të veçantë, t'ju presit të rishikojnë dhe njërën problemin tuaj dhe si mund t'i jepet një zgjidhje. Përsi se edhe duhet të kemi dhe pak durim, sepse edhe duhet të presim, sepse ka shumë raste në Tiranë, edhe shumë shqetësime për problemin e terrasave, ju jeni telefonata e disat në këtë studio, që u vjen me shqetësimin e problemeve të terrasave, por ama doja të dija, ju keni shkuar në këtë zyra sërish dhe çfarë ju kanë thënë? A ju kanë pritur? Po, kanë vajtur atje dhe që atje lash nam njërë, më vjeri turqardat, sepse atje ishin binjësit të veta, ishin punonjës. Ishin zënë gjithë shpatë potë, e di ajo zonja që këtë ty, edhe atë zonjë që më tha mua, hajde, morëvesh, ajo se nga fu, se nga fshye, nuk e di se le emruan dhe fshye. Si përfundim, bastaja, takova njën aty unë që kishe shoke njifsha, ajo e gjeti dhe masolli aty. Komunikova me të unë, tha, jo, mështë të kam thënë unë, tha, që janë këtë bullolekje, tha, moj zonjë, thash, kam folë për të ratëm, thash, unë jam në kryesi, thash, kemi zjedhë administrator, thash, leka ti mblodhëm, thash, o ëngrën, thash, ajo, thash, kam shtë bëjtë, ajo, kam kohë ku dushë, tha, mo, atëre, që të bëjtë ashtë unë? Të ratë janë 11 depozita në të ratën time, e kanë qarë ato pakat lartë, i kanë bërë top. Zotri, ju po thoni që në pallatin tuaj jeni të gatshëm për të ndërhyrë dhe me vlera se si funksionon edhe kryesia e pallatit për të ndërhyrë për terracën, apo jo? Po, dhe kryesin e kam bërë, ja unë kryesi vetë. Mirë, do takojmë së bashku, do shkojmë së bashku. E kemi bajtur atje kja jo, Klodi, në qofse një pa e shokja, një Klodi. Edhe njërë të dhëmë? Nëse banorët e pallatit janë dakord me rregullimin e terracës? Po, zotëria thotë që janë dakord banorët e pallatit. Megjithatë, zotëri, do të lidhemi në kontakt së bashku dhe do të jemi së bashku që do shkojmë në këtë zyra, do të trokasim dhe do shikojmë dhe njërë nga afër problemin tuaj për të njohur më tepër dhe për të parë se cilat janë mundësit për të ndihmuar. Se ndosha ndonjëherë edhe nuk ekziston mundësia dhe duhet edhe mund të ekzistojë, por duhet të njihemi edhe të takojmë njerëzit e duhur, të cilët mund ta ndihmojnë edhe mund të na japin një dritë jeshile për sa i përket për të rregulluar problemin e terracës suaj. Megjithatë janë kompetencat e Bashkisë së Tiranës, por do informohemi nga afër, kështu që prisni telefonatën time, ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen, që na ndiqni, që na telefononi dhe që na vlerësoni fundja. Besoj që këtë deri në fund të javës ne do të trokasim së bashku në zyrat e bashkëpronësisë. Do me presë të tjera telefonata dhe tjera shqetësime në studio për sa i përket administratorëve, do duhet të dija cili është problemi juaj dhe a i keni zgjedhur administratorin, duhet ta vlerësojmë administratorin, kryesin e zgjedhur në pallatin tuaj dhe atje ne duhet të mbështetemi sepse janë, do konsultohemi edhe me zonjën Kalia, janë disa zinxhirë që nuk i përjashtojmë dot. Nuk është se një banor i pallatit duhet veproj i vetëm.
Vendimet duhet të merren me kryesi. I sqaron edhe një herë për të gjithë teleshikuesit të cilët janë duke na ndjekur në këto momente? Si fillim, kryesia e pallatit mbledh asamblenë e pallatit, pra mblidhet i gjithë pallati. Dhe marrin firmat e gjithë banorëve që janë dakord me ndërhyrjen qoftë të taracës apo sistemit kapot, problemin që mund të kenë pallatin e tyre që janë probleme të ndryshme. Kur bien dakord, domethënë pjesa më e madhe e pallatit, pra 50+1, atëherë mund ta marrin këtë fond. Pa që janë dakord i gjithë pallati që duhet të bëhet izolimi i taracës, nuk mund të bëhet me 3 persona, sepse është një fond që duhet të arrijë limitin e bërjes së taracës. Pra një taracë nuk kushton shumë pak para që mund bëhet nga 3 persona. Në rast se nuk realizohet ky fond nga kryesia e pallatit, është e pamundur realizimi i taracës. Është e pamundur sepse nuk është bashkia që financon 100%, që mund ta bëjmë neve thjesht me kërkesë të kryesisë dhe asamblesë pallatit. E kuptuam. Në këtë rast duhet që jetë e mbledhur kjo shifër e caktuar? Mbledhet shifra e caktuar e tyre, pra bëhet një preventiv dhe në momentin që preventivi del një shumë të caktuar, në momentin që ata kanë gjysmën e tyre gati, ne menjëherë u japim gjysmën tonë. Por së pari duhet gjysma atyre. Pra duhet bëhet një mbledhje, të mblidhet i gjithë pallati dhe të binë në një konsulencë, të binë dakord, atëherë mund të bëhet pjesa e dytë. Shpresoj që gjithë ata të cilët kanë probleme me taracën, shpresoj të jeni sqaruar në këto momente se si funksionon, sepse duhet të njihemi mirë dhe me funksionimin, se nuk mund të marrim ndonjëherë iniciativa të vetëm, sepse nëse je i vetëm, ndoshta nuk e zgjidh dot problemin, por kur jeni të gjithë së bashku, nuk ka asgjë që nuk zgjidhet, duke qenë skuadër banorët e pallatit të fundja, për të rregulluar një problem i cili është i të gjithëve. Mirë, do hidhemi tek një tjetër telefonat në këto momente, tek një tjetër pyetje për administratorët e pallateve në Tiranë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit. Jam një administrator në rrugën Sanaziko. Po? Mirë se erdhët. Kënaqësi të kem në studio një administrator. Kam 11 vite që administroj një pallat të ri. Po? Kam marrë një pallat të vjetër, po në rrugën Sanaziko. Mirë, po ai është i ndërtuar para viteve 90. Po. Dhe që t'jepi një pyetje zonjës, ka një podrum ose një vend strehim që ka qenë bërë dikur dhe është i mbyllur nga shkallët, e kanë mbyllur si pas interesave tyre banorët dhe nga mbrapa është i mbyllur, dhe mua si administrator ma kërkojnë banorët për ta hapur, por kam bërë pyetje dhe më kanë thënë që është pronë e Ministrisë Mbrojtjes. Atëherë unë i lutem, duhet të ndihmoni, do të vinë në bashkie, do të ndihmoni që qa duhet të bëjmë, ose kush mund të hapi, ose kush mund të pastrojë, sepse ka probleme brenda, se ka vite që është mbyllur dhe mund të ketë probleme gazë, gjerë, tjera. Ju besoj jeni certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Përdra? Ju, si administrator, jeni certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Jam i certifikuar, kam 11 vite, jam i certifikuar, i marrë dëshmin për trajnim të gjitha. Shumë mirë. Na i si t'ju kem në studio, edhe jam... Garazhi ishte brenda pallatit? Po, garazhi është brenda pallatit, apo jo zotri? Brenda pallatit fundja. Por ju e dëgjuat që nuk ishte pronë e Ministrisë së Mbrojtjes, diçka e tillë, lidhje, edhe njëherë telefonuesin e kam në studio? Jo, e dëgjova zotrin, që tha është pjesë e Ministrisë së Brendshme, Jam të lutem, mund ta mbyll telefonin që të televizorit? Kam një pyetje përpara se të largoheni. Ishte pronë shtetërore bodrumi? Jo, bodrumi është vend strehim në pallat që ka qenë bërë dikur. Vend strehim që ka qenë dikur për? Në një pyetje që kam bërë në bashki, më kam thënë që është pronë e Ministrisë Mbrojtjes. Mirë. Unë interesuam tani këtë vend strehim për ta hapur dhe për ta pastruar. Mirë, unë e mora shënim zotri rastin tuaj edhe për të konsultuar në instanca më të larta, kështu që le të konsultohemi edhe me specialistën e ftuar në studio. Të falenderoj shumë, kështu që në këtë momente mund të na dëgjoni nëpërmjet dhe shikoni nëpërmjet televizor. Jo, me zonës të vitë tek jumet apo ke njësia ke administratori apo tek zonja, se unë e njoh këtë zonjën. E një zonjën që ka qenë e njësisë nëmër 5. Kështu që edhe me zonjushën, se është zonjush, edhe zonjushën mund të takoni, patjetër. Dhe mund t'ju ndihmoj për të marrë një përgjigje në instanca më të larta se si duhet të funksionojë dhe si mund të zgjidhet çështja juaj. Bravo. Të falenderoj shumë. Faleminderit juve. Faleminderit juve për telefonatën. Ndërkohë nga ana tjetër e djemve të regjisë mbajmë shënim numrin i cili na telefonoi zotria për ta rikontaktuar
në mënyrë të tillë që zonjush Floreta të ketë një kontakt me zotrin dhe për ta ndihmuar. Tha zotria, gazhi thash i ministrisë, nëse ai është vërtet i privatizuar, duhet që banorët ta privatizojnë ose ta blenë ose në një mënyrë që mund të zgjidhet. Sepse nëse i përket dikujt tjetër, nuk është se bashkia mund t'ja marrë dikujt e t'ta jap ty. Është vërtet, sepse ne kemi hasur dhe të tjera probleme nëse është i privatizuar, është një rrugë tjetër që mund të ndiqet, jo nuk bëhet drejt nga bashkia pastaj. Nuk është në kompetencën tonë që ne t'ja heqim dikujt dhe përjetën. Mirë, megjithatë nga ana e emisionit ton, ju do jap numrin e kontaktit të zotrisë, e takoni vetë personalisht, t'ja u sqaroj situatën nga afër, ta ndiqni dhe për ta ndihmuar, për të dhënë sugjerimet tuaja. Nëse diçka varet nga ne dhe patjetër, edhe ta rekomandojmë diku ku mund të gjejë zgjidhjen, patjetër. Mirë, do më presim një tjetër telefonat në këtë moment, një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve të pallateve të teleshikuesve të cilët janë duke na ndjekur në këtë moment në Report Televizion. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotre. Unë jam një administrator pallatesh. Edhe ju, mirë se erdhët, ne si t'ju kem në studio. Po. Edhe unë duhet të di nga bashkia, nga ato taktocës. Po. Se një pjesë të tyre, po të thuash një pjesë, një 20-30% mund të jenë aksioner me firma tjera, sekserës, luajnë rolin e sekserit. E sa di unë. Tani do pyesët zonjushën, e supozojmë, po, se ajo tarata duhet të riparohet. Dhe në qoftë se nuk do të merret firma e atyre banorëve të pallatit, e bashkëpronarëve. Dhe nuk arrihet dot. Si të veprohet në qoftë se ajo tarata është e degraduar në atë masë sa mund të bjerë dhe mbrenda? Cila është? Para. Po. E dyta, ta shkruaj ajo të bëj jashtënime kjo goca. Si mund të bëhet një analizë e shpenzimeve ose e paketës paketa e cila është e përcaktuar me ligj. Dhe si bëhet analiza kësaj pakete për t'ia paraqitur kryesisë ose kryesia si mund të vendosë. E fondit komunitetit 50 me 50 po thone, kjo paket? Po, ligji e ka që është një paket e administrimit. Po. Për administrimit. Dhe këta vendosin, thot, është një tarif 10.000 lek, ose për pallatet e vjetra është 8.000 lek, 800 lek, 1.000 lek me 5.000 lek. Sepse ajo kosto mund të dalë edhe 15, 1.500, ose 2.000, ose 2.600. Si pas tabelës orientuse e cila thot që për 21 familje duhet paguajnë 2.600 dhe jepni një udhëzues. Dhe treta ta shkruaje ajo gota që ba jap në përgjigje. Për njësitë lokalet, si bëhet përllogëritja dhe sa duhet paguajnë? Si pas asaj tabele. Ne të falenderojmë shumë, ishe shumë i qartë me pyetjet tuaja zotri në studio. Unë juroj punë të mbarë në administrimin e pallatit, do marrim përgjigje nga specialistja jonë e ftuar në studio. Po, kishte edhe diçka të fundit për të shtuar? Jo, ajo është e qartë, po varet si e kuptoni ju. Sepse është e qartë. Kemi një pyetje nga specialistja jonë, ju dhe me dëgjojmë. Po. Ishte pyetja? Ishte njësitë lokale, keni fjalën për njësitë e shërbimit në këtë rast? Njësitë e shërbimit. Si bëhet përllogëritja njësisë shërbimit për të mbledhur atë tarif? Marrim me njërë për... Edhe analiza e kostos për atë tarif e cila duhet të lidhet një kontratë me kryesinë e pallatit. Dhe administratori. Mirë, faleminderit për pyetjet. Shumë e qartë, dhe për taratën, në qoftë se nuk lidhen gjitha firmet, si duhet veprojmë, pra janë 3 pyetje shumë të qarta. E kuptuam, zotrina, i morëm të 3 pyetjet shënim, në këtë momente do të marrim dhe përgjigjet gjithashtu. Shumë faleminderit. Faleminderit juve dhe punë të mbarë në punën tuaj si administrator. E nisim nga teraca, pyetja zotrisë ishte shumë e qartë. Ai tha, nëse nuk merret firmat e banorëve, si duhet veprohet dhe si veprohet në këtë rast? Prandaj në këtë rast kur zgjidhet kryesia e pallatit, zgjidhet me dëshirën e asamblesë pallatit.
Pra janë banorët ata që votojnë 3 persona. Dhe këta 3 persona që i kanë vënë në kryesi pallati, në përfaqësi pallati, e mbledhin dhe njëherë asamblenë e pallatit derisa të arrijnë në një konkluzion që kjo është e domosdoshme për t'u bërë në lidhje me izolimin e terracës. Ndoshta për ndërmjetësim, sepse të kesh problemin e terracës, besoj që është problem i pallatit. I tërë pallatit. Nuk është vetëm i 2 personave apo 3 personave. Dhe ndonjëherë është shumë shqetësuese dhe unë i bëj thirrje të gjithë banorëve të pallateve të bashkëpunoni me njëri tjetrin në mënyrë të tillë që të jetojnë të gjithë shëndetshëm, se ndoshta ai kati të parë, i 2 dhe i 3 nuk e prek terraca, por ai kati të 8 ose i 5 që mund të ketë terracën e prek dhe është shqetësuese, kështu që fundja është shqetësuese për të gjithë se terraca është qatia e shtëpisë, si thohet në këtë raste. Kështu që jeni më shumë bashkëpunoni me njëri tjetrin edhe të gjeni një bashkëpunim midis. Sepse nëse ju keni bashkëpunimin me njëri tjetrin dhe nëse ju i plotësoni 50+1, mund të përfitoni fondin e komunitetit i cili ju vjen nga Bashkia e Tiranës, 50 Bashkia e Tiranës dhe 50% nga ana juaj. Hidhemi tek pyetja e dytë e zotërisë, e cila po ishte për paketën. Si mund të bëjmë analizën e paketës? Pra, siç e theksova, kur zgjidhet kjo kryesi pallati, zgjidhet edhe për vendosjen e kësaj tarife. Pra nëse ato konsultojnë vetëm me banorët, se sa i duhet pallatit tonë, shkallës tonë për të mirëmbajtur, duke përfshirë këtu me pastrimin, me ndriçimin, janë vetë banorët që e vendosin. Po, Bashkia e Tiranës nuk vendos asnjë lloj tarife në lidhje se sa u duhet atyre për mirëmbajtjen e pallatit. Janë vetë banorët me kryesinë e pallateve që vendosin tarifën e caktuar për mirëmbajtjen e pallatit tyre. Pra, nëse një shkallë pallati që është edhe me ashensor, ka pastrimin, ka ndriçimin, ka pompat që mirëmbahen, duke llogaritur një paketë ashensori, duke llogaritur një paketë të përgjithshme, edhe nxjerrin dhe tarifën se sa i duhet. Ka pallate që janë dhe në sistem kamera që shkojnë dhe 15.000 lekë të vjetra dhe 20.000 lekë të vjetra, por kjo vendoset nga kryesia e pallatit dhe administratori që caktojnë vetë ata me tarifën. E kuptuam. Nuk është Bashkia e Tiranës si u thot ky pallat don kaq para. Sepse janë vetë banorët që vendosin. Ne jemi insistues në ta, ne mundohemi t'i ndihmojmë, t'jemi sa më pranë tyre dhe të kuptojnë që është e nevojshme administrimi pallatit, sepse të gjithë duam një ambient të pastër, duam një ashensor të sigurt, që fëmijët tanë mos të ngelen brenda, pra mos kemi rrezikshmëri, sidomos moshat e treta, pallatet e larta. Dhe kjo është nisma jon, por për sa i përket tarifës dhe vendosjes së shumës, janë vetë banorët ata që e mendojnë se sa duhet për të mirëmbajtur. Kishte edhe një pyetje tek njësitë lokale. Edhe tek njësitë e shërbimit, janë njësitë e shërbimit, normali i përkatësin ati pallati, kanë njëjtot pompa, pavarësisht ato përjashtohen ndoshta nga ashensori dhe nga pastrimi i shkallës, duke qenë që janë jashtë, por nuk përjashtohen nga pagesa, sepse kanë të njëjtën pompë, mund të marrin ndriçim apo. Megjithatë, kam një pyetje, se më lindi tani teksa për sëri kryesia e pallatit që e vendos tarifën dhe për njësitë e shërbimit. Zotëria që telefononte ishte administrator. Po. Të gjitha këto nuk sqarohen në trajnimet që bëhen nga Bashkia e Tiranës? Sigurisht ato është mbajtur një mbledhje, dhe jo vetëm një mbledhje, mund të jenë mbajtur edhe 3 mbledhje rresht në ato pallat, që është vendosur ai administrator, dhe shpjegohet me detaje, sepse janë dhe vetë banorët që e kërkojnë me detaje çdo gjë. Sqarimet, se si funksionon. Absolutisht çdo gjë. Mirë, do më presim një tjetër telefonat së bashku, një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve të pallateve. Në njësitë e Tiranës, të bashkëpunësisë, do të dija cila është pyetja e radhës, por menjëherë përshëndetje me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. E kemi telefonatën në studio. Ju lutem flisni, ne ju dëgjojmë, jeni në studio, jeni drejt për së drejti në Report Televizion, në emisionin Kendi Ekspertit, në rubrikën Administratori im, dhe cila është pyetja juaj për administratorët? Po, ju lutem ngriheni pak zërin, pasi nuk ju dëgjoj qartë në studio. Ndoshta duhet të kemi pak audio në studio? Mirë, ju lutem zotëri na rikontaktoni. Po, mirë se erdhët në studio. Alo? Zotëri, po ju dëgjojmë. Mirë se erdhët në studio. Po. Zonjushën pyete. Po. Unë kam këtu në tabullin ligjin që ka dalë për këtë punë, ligjin numër 10/112 datë, kanadi 4. Unë dhe që të pysk, unë e ka shpitu në Tiranë 3. Po. Në pallatet e vjetra ku jam unë për shembull, jemi 10 familje. Po. Me një shkallë. Në këto 10 familje, 8 jemi pensionista, se këtë pallat është viti 71.
Ju thoni kotën me marrëveshje, po si bëhet kjo marrëveshje? Si do traktohet kota, se pastrusja, apo një riparim, apo pse po ula në dorë të më marrëvesh ne shqiptarët nuk merrem i vesh kollaj për lek. E kuptuam. Pra ju keni një administrator në palatin tuaj? Keni një administrator? Jo, nuk e pranon me marrë asnjë se jeni pak familje, thot jeni pensionistët dhe s'keni lek më pagu. Kryesi palatit? Kemi kërku dhe administrator nga këto shkolla. Ju keni një kryesi palatit, pra kanë ardhur punojësit tanë që kanë bërë kryesin e palatit tuaj? Në kanë ardhur të bashkisë, kam thonë që do e vejmë ne me urdhër, edhe nuk nga vjen njëri, pra nëse ju keni kaluar... kemi shku me marrë një administrator që me pas të këtë. Nëse ju e keni kaluar afatin maksimumi 6 muaj, është Bashkia e Tiranës që e merr përsipër palatin tuaj dhe ai ju dërgon juve një administrator për mirëmbajtjen e palatit tuaj. Jo, po kota ka një këtu nga ana ligjë, se këtu vi ligjë i kam unë, nuk thot gjo, ka një tabel këtu. Palatet e vjetra maksimum... Okej. Ne nuk kemi se kemi caktuar një tarif fikse, por mbasi shikohet pallati, gjendja e pallatit dhe se sa i duhet për të mirëmbajtur, vendoset dhe tarifa. Por sipas një të përgjithshme, pallatet e vjetra maksimumi shkojnë deri në 7.000 lekë të vjetra, maksimumi. Po kjo ligji nuk e ka në i kur shkujme që i kam unë që i kam printu nga... Jo, ligji nuk ka një pagesë fikse, prandaj ju thash janë vetë banorët që e nxjerrin këtë kuotë. Jeni vetë ju që e shikoni se sa rëndësishme është për... Tabela 2, buxheti bashkëpunëtarëve këto kjo pak tabela për çfarë është? I ka ligji këtu. Cila tabela? Janë 3 tabela këtu. Shtojca A1 edhe ka një nuk funksionojnë për këto rasti këto tabela? Besoj që rregullimin e taracës. Po edhe rregullimin e taracës, si që e thamë edhe më herët, domethënë jeni ju si bashkëpronar të pallatit që merrni një vendim për rregullimin e taracës, ja delegoni administratorit, administratori e sjell tek ne dhe vazhdojnë procedurat më njëherë. O zonjë, jo, se këto janë llafet përgjithshme, po them unë me ligjin që kam unë para, nuk e... Po zotëri, në ligjin që keni përpara ju, besoj që nuk ekziston ato tabelat pa një sqarim, besoj, se ne nuk e kemi përpara për ta shikuar. Do shikojmë se çfarë thotë. Megjithatë, do doja të ishit më qartë në pyetjen tuaj tek këto tabela për çfarë ju shërbejnë, ose doni të dini për mos ndoshta i keni dhe tabelat në pallatin tuaj për t'i ditur se si funksionon, apo ka dhe diçka të cituar poshtë tek ligji që lexoni ju që keni përballë, që mund ta citoni? A ka një zyrë në bashki që mund ta zgjarojmë këtë punë? Po patjetër që... Këtë ligjin që kam, kush e interpreton këtë ligj në bashki apo në... Zotëri, atëherë e përmendim se ku janë zyrat e bashkëpronësisë që është tek zëri i popullit, zyrat janë tek zëri i popullit në gjithë me Ministrinë e Drejtësisë, ku ndodhet edhe njësia 8 dhe 9 bashkë. Ne të falenderojmë shumë për telefonatën, ju ftoj të trokisni në këto zyra, t'ju sqarojnë së bashku. Jemi në katin e 3, nga ora 8:04, në çdo moment mund të vini, ne jemi aty për t'ju përgjigjur problemeve dhe ankesave që ju keni. E falenderojmë zotrin, shpresoj që të informohet mirë me ligjin që kishte përpara dhe të sqarohen cilat janë funksionet e tabelave, të pyetjeve që kanë. Zotria do ishte më mirë të kishte bërë pyetjen se cila është e nevojshme për ata dhe çfarë u duhet atyre. Sa tabela, sepse një tabel ne nuk e kemi përballë që mund të them se çfarë përmban ajo tabel. E kuptuam. Pa e lexuar, pa e parë. Mirë, do me presim një tjetër telefonat në numrin tonë të telefonit 024 400 100 për gjithë ata të cilët kanë një pyetje për sa i përket administratorit të tyre. Doja të dija, nëse në pallatin tuaj është zgjedhur një administrator dhe si po ecën puna, ju ka ardhur në shërbim, është përgjigjur për të gjitha shërbimet që i duhen një pallati, a funksionon kryesia e pallatit tuaj, a i keni përdorur fondin 50 me 50% nga Bashkia e Tiranës dhe 50% që e keni ju. Doja shumë të më informonit edhe se si ka ecur historia e tyre, më pres telefonatën e radhës në studio. Përshëndetje më një herë. Përshëndetje. Mirdita. Zonë, mirë se erdhët në studio. Jam një banore kënaqësie bashkiake numër 7. Po. Do të pyes për hipotekimin e pallatit, kam 12 vjet që jetoj këtu. Si do aplikoj në mënyrë individuale apo në mënyrë me një përfaqësi të shkallës? Mbase nuk është pyetja për zonjë. E kuptoj. Ju po flisi për hipotekën, besoj.
Unë të ftoj, ditën e hënë, ose ditën e martë, do të kemi hapësirën specialisti im, do të kemi një përfaqësues nga drejtoria e hipotekave. Ka një muaj me zi kapa këtë numër. Me zi keni kapur linjën e di është e vështirë, edhe shpresoj që ditën e martë të rikontaktoni sërish, të kapni linjën dhe të bëni këtë pyetje drejt për së drejti në studio. Në mënyrë të tillë që të merrni një përgjigje të saktë nga ekspertja jon ose eksperti i cili do të jetë ditën e martë në orën 4. Megjithatë, ritentojmë zonjë edhe nëse nuk arrini të kapni linjën, ju lutem na i dërgoni me letër pyetjen tuaj në adresën tonë të Report Televizion në mënyrë të tillë që ta lexoj në studio dhe t'ju jap një përgjigje eksperti i ftuar në studio gjithmonë ditën e martë ose të hënën në orën 4 në rubrikën tonë Prona ime. Në rast se nuk merrni, në rast se nuk na kontaktoni dot nëpërmjet telefonit, pasi e di është shumë e vështirë për të kapur linjën, ju ftoj të na shkruani me anë të një letre. Pyetjen tuaj. Faleminderit ju zonjë, ju përshëndes. Ne ju falenderojmë shumë që na ndiqni edhe falenderoj të gjithë ata teleshikues të cilët janë duke na ndjekur në këtë momente, që ndjekin të gjitha rubrikat që ne japim në emisionin Kendi Ekspertit. Ditën e hënë jemi në rubrikën Prona ime, ditën e martë, po në orën 16 jemi me rubrikën Specialistim, ku kemi të ftuar në studio, një të ftuar nga Luizni dhe nga hipoteka. Gjithashtu ditën e mërkurë jemi në rubrikën Administratori, ndërsa ditën e premte, po në orën 16 jemi në rubrikën Pensioni me ekspertin e pensioneve zotin Fadil Kepi. Hidhemi tek telefonata e radhës për sa i përket administratorëve. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Mirë se ne jemi banor të kombinatit të pallave të Xvii. Po. Këtu nuk ka administrator pallati dhe nuk ka as të bashkisë. Por me po dasë se nuk të ka aqesor, kanë 12 vjet, jam mora pallata dhe nuk ka aqesor në asnjë të kompleksit dole. Xvii. Po, janë pallate vjetra dhe nuk ka ashensor. Po, kanë janë 3, po jam 12 vjet, 15 vjet që janë ndërtuar. Po. E kuptuam, do të marrim një përgjigje nga specialista jonë ftuar në studio zotërinat. Falenderojmë shumë për telefonatën. Si duhet të veprojnë këta banorë që shumë i mirë kuptojnë që nuk kanë ashensor, ndoshta është dhe duhet ishin mirë interesuar dhe kur kanë blerë banese në këta ashensor nga pronari. Kur dorëzohet banesa, aty janë të përfshira në kontratën ashensori, metrot, çdo gjë. Si duhet veprojnë këta banorë? Është gjetur deri tani një rrugë zgjidhje për këta, sepse nuk është pyetja parë që bëhet në emisionin ton. Ka shumë teleshikues të cilët janë duke na ndjekur në këto momente dhe kanë këtë problem. Do ketë një zgjidhje për këto banorë të cilët nuk e kanë ashensorin, por që është shumë i domosdoshëm, edhe pse nuk e kanë menduar më përpara kur kanë blerë këtë banesë në këtë. Edhe pse fondi 50 me 50 nuk e ka të përfshirë pjesën e ashensorit, por Bashkia e Tiranës, si zemërgjër që është, ka financuar në shumë pallate, ka ndihmuar edhe për vendosjen e ashensorëve. Pra, administratori i pallatit ka bërë kërkesën dhe është gjetur një zgjidhje. Ka ndihmuar edhe në këtë pjesë me fondin 50 me 50. Duke kontribuar edhe banorët e Bashkia e Tiranës i ka ndihmuar në shumë raste. Mirë, urojmë që edhe ky pallat jetë ky rast. Unë uroj të gjitha pallatet të cilat nuk kanë ashensor, një ditë ta kena ashensorin. Kështu që ju falenderoj edhe vazhdoni me këtë lloj iniciativash sepse edhe banorët do të jenë pranë jush duke qëndruar dhe ju sa më shumë pranë. Do më presim një telefonat tjetër në këtë momente. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. E kemi telefonatën në studio. E dëgjoj shumë larg telefonatën, nuk arrit të kuptoj se çfarë thotë. Nëse kemi probleme me telefonatën, ju lutem mirëpresim një tjetër në këtë momente, ftoj zonjën ose zotrin të na rikontaktojnë në numrin tonë të telefonit, i cili është afishuar poshtë ekranit, në mënyrë të tillë që të dëgjojmë qartë në studio, të kemi një bashkëbisedim në studio të qartë për të marrë një përgjigje të saktë nga specialista jonë e ftuar në studio. Përshëndetje më njëherë me telefonuesin ose telefonuesin e radhës. Përshëndetje. Zotrin, mirë se erdhët në studio. Ju lutem ngrini pak zërin dhe cila është pyetja juaj për administratorin tuaj. Edhe këtë telefonate kemi të pamundur të dëgjojmë në studio, linja në këto momente duket të shumë e ngarkuar.
edhe ftoj dhe telefonuesin e cili ndodhet për momentin në linjë na rikontaktoj sërish në numrin tonë të telefonit në mënyrë të tillë të kemi një bashkëbisedim të qartë në studio, të marrim pyetjen që ai ka për administratorin e pallatit të tij, ndoshta ka ndonjë problem tjetër përsa i përket bashkëpronësisë, në mënyrë të tillë që të konsultohet me specialistin e ftuar në studio, me një vajzë mjaft simpatike, vajza e Task Force-së së Bashkisë së Tiranës. Përshëndetje me njerë me telefonuesin e radhës, e kemi në studio, apo jo? Përshëndetje? Përshëndetje? Në këtë momentet doja të përfitoja nga rastin ndërsa telefonat e bëhet gati, të përshëndesim të gjithë ata të cilët janë duke na parë në këtë momentet nëpërmjet linkun tonë shqiptaria.com. Faleminderit që na dërgoni pyetje për të gjitha rubrikat të emisionit Kendi Ekspertit, sidomos për rubrikën Administratori, ne do ju kthejmë përgjigje menjëherë mbas emisionit me specialistin e ftuar në studio. Ndërkohë, e kam telefonatën e fundit në këtë moment në studio. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët. Unë po flasë për një problem që u ngrejt aty në studio. Cila është ajo për bodrum? Nuk më sqaroj. Po. Cili është problemi juaj, zonjë? Për taracën, Pikërisht për taracën. Për taracën, po. Dihet nga të gjithë që shumë taraca janë okupu nga pronarët që kanë ndërtu pallatet. Po. Ajo është mbyll me qenë edhe ne nuk kemi asnjë drejt hym atje. Pse nuk e keni këtë Pse taraca është e juaja, zonjë? Pse nuk është e mbyllur dhe pse nuk keni të drejtë të shkoni? Nuk kemi të drejtë se kanë ndërtu pronarët shtëpinë e vetë. Dhe e kanë bërë të vetën atë. Qa do bëj shteti për te? E kuptuam. Nuk është sqaru mirë kjo punë. Nuk është e sqarume. Ajo pas nga gjithë që po ndërtojshë, asnjëri nuk ndërhyri. Zonjë, ju keni një administrator të pallatit tuaj? Jo, nuk kemi administrator. Nuk e keni administratorin e pallatit. Nuk kemi, se unë po flas nga Durrësi, vetëm Tirana është ajo qendra ku ka administrator. A kuptuam, ju na telefononi nga Durrësi. Mirë, është shumë shqetësuese dhe kjo që thatë zonjë, ne do mundohemi të japim një përgjigje specialiste e ftuar e Bashkisë së Tiranës. Ne të falenderojmë shumë për telefonatën dhe uroj që të gjeni një zgjidhje dhe të mos përsëriten këto fenomene që të bllokohet teraca dhe të privatizohet ndoshta nga pronarët apo është një problem që edhe në Tiranë është hasur, por zgjidhja është kjo që kanë pasur një kryesi pallati, një administrator dhe ata kanë sjellë ankesën tek ne. Ankesa është dërguar në vendet kompetente për këtë pjesë dhe është gjetur një zgjidhje. Mirë, diçka në Durrës zonja i duhet të drejtohet Bashkisë së Durrësit, pastaj në të hipoteka Durrësit ku janë nëse është hipotekuar ajo si taraca apo jo. Zonjë Shkalia, ne të falenderojmë shumë që ishte pjesë e emisionit tonë për ditën e sotshme. Shpresoj të jemi edhe në puntat e tjera së bashku. Patjetër. Të nderuar teleshikues, ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj, falenderoj butik Dorën e cila mundson me shëntime. Takimi unë i radhës do të jetë ditën e premte në orën 16:00. Deri atëherë, mirupafshim.